الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Vëllezër të ndërshëm, fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që të ndëgjojmë fjalët e tij. Lutim Allahun Azza wa Jall që fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit të Allahut të zonë në vend në zemrat tona. Ne me emrin Allahut Azza wa Jall edhe më tej vazhdojmë të flasmi Bi atë që në para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam Për ndodhit e fundit që çdo krijes e Allahu do t'i përjeton ata Dhe thamë dersin e fundit Se Allahu azza wa jall Kur ta obligon Israfilin që t'i frin surit Do të vdese çdo sen që Allahu Azza wa Jall e ka caktuar që të vdes. Dhe thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim, se kur t'i frihet surit, i bje të fikt. Pra nën kupton vdes çdo sen që ka në tokë dhe në qiell, përpos atyreve që don Allahu Azza wa Jall. Dhe tek fjale Allahut përpos atyre, kanë ndryshu mendimi djetarë, kush janë ata që nuk vdesin. Ibn Tejmia, Rahimahullah, edhe pse anon të mendimi se ata që vdesin, kur t'i ftrihet suri prej trishtimit dhe frigës, janë banor të gjennetit, grad dhe gjelmoshat të gjennetit. Edhe pse, Thot ashtë e pa mundur që ne të dim të gjitha ta të cilët nuk vdesin kur t'i frihet surit. Për çkak se këto çështje duan të argumentohen të ketë argument të referencë nga Kur'ani dhe Sunneti. Nëse thot Ibn Tejmia, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka ditë për çështjen e Musait, si kemi mundësi ne të dim kush janë të përjashtuar nga vdekja kur t'i frihet suri që përmendet në këtë jetë. Çështjen e Musait, si transmetohet me hadith të vërtet, që në ditë prej ditëve, një që i fut dhe një musliman grinden me zvetit, dhe që i fut i betohet dhe thotë, Pasha atë që e ka zgjedh Musaj. E muslimani e godit që futin dhe i thot. Po betosh zotin e Musajt duke qenë gjallë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në atë kohë për nga meri Allahut kishë marveshje me që futut. Për këtë asije që futi shkoj të për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe ja paraqet ankesën dhe thot. Se një musliman ka godit për këtë arsye. Këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hidhërohet që nuk është pa i hidhëruar si atë ditë më parë. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos më larsoni, mos më ngritni, më lart se Musaj alaihi salatu wasalam. Nga se, kur t'i frihet suri, Tregon për jamëri Allahut, do të deset gjdo sen që ka në tokë dhe në qiell.
e pastaj i frihet surit, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jam i pari që ngritem, jam i pari që vedisohem. Para meje, tha e shof Musajn alaihi wasallam, i kapur apo në skajnë të arshit Allahu, dhe thot nuk e di. A nuk i ka ra të fikt Musajt prej frirje të surit fare, apo është zgju para meje? Apo një transmitim, nuk e di, a është mjaftu Musaj me të fikten që i ka ra kur ka lip të shiqon Allahun azze o gjel në turi se i na, apo është zgju para meje? Pra Musaj a.s. kur ishte në kodrin turi, kërkoj pe Allahut azze o gjel që të shiqon të shef Allahut. Dhe Allahu azze o gjel i përgjigjet Musaj dhe i thot, s'ke mundësi me mpa, pra s'ke mundësi me mpa në këtë dunjo. Por shiqo, kodrin tur, nëse kodra tur që ndronë në vendin e saj, kur të shpalos Allahu azze o gjel bukurin e fityrës e ti, atëherë do të më shifsh. Dhe thot Allahu në Kurani Kerim, Felemma të gjella rabbuhu lil gjebel, gjallahu dekka, kur Allah u shpalos një perdë, e hek prej fityrës të ti, kodra turi se i na ka qenë ma e lartë edhe nimi metra shkri. Dhe thot Allah u azze wa gjell, wa kharra Musa saika. Atare Musa i ti ka ratë fikt, dhe kur azgju, ka thonë dëshmoj se ti i fuqishën për gjithë dosendë. Pra atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes neve dhe Allahut, azza wa jall, mes neve dhe fitirës së Allahut ka perde. Thot Abdullah ibn Abbas, mes neve Allah dhe Allahut ka 40 perde. Me i hek Allahu azza wa jall perdet mes fitirës së tij dhe krijesave të tij, ndriçimi i fitirës së Allahut i gjej gjithë krijesën. Bukuria Allahut azze o gjell ashte papar që lusim Allahun azze o gjell që Allahut na mundson që të shiqojmë Allahun azze o gjell në gjennetin e ti. Për atë ibn Tejmija thot, nëse pejgamberi Allahut se ka ditë për Musajin, qishta dim ne se cilat janë ato krijesa kur t'i frinët surit që nuk i ka plën vdekja. Me gjitha ta, djetarët kanë thonë mendime. Disa kanë thonë se këtë i frinët surit vdesk gjdo sen në tokë dhe në qiel për pos atyre që dënë Allah. Ka dhënë kush janë? Shpirtrat. Ka dhënë shpirtrat, Allah i ka kriju me fillim pambarim. Shpirtrat e njerëzve nuk vdesin. Po shpirtrat e njerëzve apo krijesave largohen nga trupat dhe prapë kthehen trup. Largohen kur të vdesin këtë dunjo shpirtrat, pastaj kur të shlojnë vorë, prapë kthehen. Pastaj kur t'i frihet surit, largohen. Pastaj pap kur t'i frihet surit, kthehen. Për para pregaditje apo për të dalë nga varrezat në ditën e ringjalljes. Pra si të qoftë, kjo është një mendim që thojnë ata të cilët të përjashtuar, që nuk i ka plënë vdekja është shpirti. Disa të tjerë kanë thonë, janë melekët në veçanti, ata melekët të cilët qëndrojnë mbi qiell. Kush janë melekët që qëndrojnë mbi qiell? Janë barësit e arshit Allahut. Se arshit Allahut është mbi qiell. E barësit e arshit Allahut janë mbi qiell. Mikaili, Israfili dhe Gjibreili jetojnë për rreth arshit Allahut. Për këtë arsye ka thonë, se ku t'i frinjet surit nuk i përfshin këta, pa ajo që është e rëndësishme vlezër të ndërshëm, se pasi që t'i frinjet surit, vdes gjosen, e nëse ngelin disa melek, vdesin dhe ato. Kush jet, i vetmi që jet, ai që në paralajmëroi dhe në tregojnë Kurani Kerim që dhe tha, kullu men aleja fan, wa jebka, wajhu rabbike, dhul gjelali wal ikram. Gjdo sen ka mu asgjësu përvec se fityrës Allahut.
Në këtë ajet, përmenet fitira Allahu tash për qëllim Allahu. Në këtë ajet, ndoshta njëri prej dhe vetmeve ajete që ka arë të vili komenti nga selefët që është për qëllim Allahu Azze wa Gjell. Dhe thot Allahu në Kurani Kerim, kullu shejin halikun illa wajhe. Gjdo sen, ka për të asgjësu për pos fitir Allahu, pra ngell vetëm Allahu Azze wa Gjell. Pra dhe dhe të ndeshme në tregua, se dalja zjarmin nga jemeni, i ngrumbullon gjallët në vendin e grumbullimit në Sham. Dalja zjarmi nga Jemeni, nga qyteti Adn. I grumbullon njerëzit, i mledh njerëzit në tokat e Shamit. Dhe i frinjët surit dhe vdesin këto, në këtë vend, në tokën e Shamit. Pastaj, i frinjët surit sërish. Kur i frinjët surit, ka thonë e Borejra, mes frirje së parë dhe frirje së dytë, 40. 40 ditë, apo 40 mujë, apo 40 vitë. Po para se ti frinjët surit për s'ditë, ka në transmitimit të vërteta, që Allahu Azze wa Gjelle shlon një shi, që bonimin kishiu e ka në arshin Allahu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kja shiu i leti i but, që i përngjason spermës e njerëzit. In tokë, dhe kur thije, kishi e gjallaron të rupin e njerëzit. Pra Allahu Azza wa Jall, me anë të këtij shiu, e ban që të rikthehet të rupi i njerëzit, që është tre dhe kalb në varë, rikthehet të rupi, si që ka qenë, thotë si kur që bimë, si që rritët bimë, nga da ka dalë, deri ta morë e pamjën e vetë. Dhe kjo kejtë ndodhë në varë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu tretët në varë, kalbet në varë, dhe i kalben të gjithë gjimtyrat, po i kalben gjithashtu dhe eshtrët, për pos një kocke, në fund të korrizit, që i thot kërbisht, kja shkod, kja mikroqip, të kënjeriu që në përmes kësaj, Allahu Azze wa Gjell, njeriu në eri këthen, të rupin e njëj, jo që pretendojnë disa, se ka me anë një qeter trup, ka më rinjallë, i njëj dhe trup, rikëthen, para se të rinjallët, para se t'i frinjët surit, e kur i kthehen të rupat në varë, atër Allahu Azze wa Gjell, e ngjall Israfilin dhe i thot frinjë surit, dhe i frinjë surit, ku t'i frinjë surit, hapën varët, kthehen shpirtat në trupa, dhe njerëz dalin prej varezave, për të logarit për Allahut Azza wa Jall. Njerëzit dalin të trishtuar të abitur. Ska kush që ku të rinxallët këtë dit, nuk ash i trishtuar, nuk ash i friksuar, atër e vinë me lekët për t'i qetsu besimtarët. Me lekët janë ata të cilët i qetsojnë besimtarët. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, one jam zotria i bive të ademit, dhe unë jam i pari që më hapët varri, pra i pari që rinjallët në ditën e kiametit, ashtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Varri hapët i parë që të delë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me në transmitim thuat, pas pejgamberit Allahu delë Ebu Bekri dhe Omerit. E pas Ebu Bekri dhe Omerit, thojnë dalin musliman që janë të vorosur në varrezat e Medinës. Banor të bëkjes, gërkat. Këto janë të parë të qëllet rinjallën ditën e kiametit. Pra i fundi umet që ka arë me gjitha ta rinjallën ditën e kiametit, i pari umet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njerëzit kanë për të rinjallë në ditën e gjikimit ashtu si që Allahu Azze wa Gjell i ka kriju. Të gjveshur, të gjveshur,
kam zbathur pa bonsin e të. Ashtu si që Allahu azë dhe vajgjeri ka kriju këtë dunjo. Me të regu Allahu fuqin e ti. Se Allahu ka të regu aji që ju ka kriju të parëner, ka mundësi që të rikëthen edhe njëherë. Për këtë arsye njerëzit në ditën e gjykimit të ringjallën në lëkuriç. Për atë Aisha kur e ndëgjoj. Këtë thonjët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha, ja Rasulullah, meshkuj dhe femrat me një vend, purrat dhe grat, ringjallën lëkuriç me një vend, ta pejgamberi Allahut po. Ta Rasulullah, ta burrat i shiqojnë grat, ta oj Aisha. Që ishja a dita shumë e të mërshme se ti shkon në mendja që njoni të akshirë qëtëri. Allah u thotë në Kuran i Kerim, i dhe gjë e ti sa kha, ja u me je firru lëmër o min e hi, wa ummihi wa ebi, wa sahibeti hi wa beni. Ku të vene dita katastrofët, dita ringjalljës, njeri u hik pi vlavit vetë, hik pi prindëve vetë, hik pi bashkëshortës vetë, distancohet nga fëmit e vetë, pse ja rap, li kullim rrim minuhum jau me idhin që nën jugni, nga se qdo ku i intereson që është jeti. Qdo kush është i preokopuar me problemet e vetë, si shkon me një askuj të shikon një një tjetër, e nëse prit njoni dhe thot, nëse në rinjallën njërës lakuriq, atërë si kena mundësi të i kuptojmë disa hadithet për nga merit Allahut, që thot për nga merit sallallahu alaihi wasallam, që vorosni shahidat me teshat e tyre, nga se në ditën e kiametit të ringjallën ashtu si që kanë vdek, ko do të kenë gjiren e gjakut, ko të kenë gjiren e gjakut si që kanë pas, pra mirë po era e miskut. Do të ringjallë që i dhe në ditën e kiametit në atë formë si që kanë vdek. Do të ringjallën në atë formë si që kanë vdek dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se do të kenë gjirën e gjakut si që e ka njeri u mirë po era e miskut. Era e miskut, era e gjakit të shahidit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam por një njeri kur vdek kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam në haqë, duke thonë lebejk Allahum me lebejk, ishte një hram. Për nga meri Allahu tha, qefirosnë me i ram, mos jambulloni kokë. Se njeri kërë është një hram e ka haram të mlu e kokë. Pra kjo vlenë për meshë. Tha mos jambulloni kokën kur të qefirosnë, kur të vorosnë. Pseja Rasulullah, ta përçka këse ringjallët duke bo lebejk Allahum me lebejk. Pra atë Ebu Said el-Khudri u kurboni me vdek, kërkojnë nga familjarë që t'ja blejnë një qifin më të mirë. E kur e pyton Ebu Said el-Khudri unë, sepse këtë dëshiron të qefinoset me qefin më të mirë, ta përçka këse ringjallëna me atë qefin që jam qefinos ditën e kiametë. Pra sa është e vërtet se njëri ditën e kiametit ringjallët me qefin, nuk është e vërtet. Mirë po Ebu Said el-Khudri ka bën ijtihadin e tij, duke krahasu me ata të cilët vdesin shahida që ringjallën ditën e gjikimit me teshat e shahidëllëkut. Apo ai që ka vdes në ihram, ringjallët me ihramin e tij. Pra do lejo të ndërshëm, kanë thonë djetarë se kërej të ringjallën në lëkuriç. Po hadithët e pejgamberit Allahut që flasin që për shahidin apo atë që është një haram është për qëllim se njerëzit dhe vdes në ringjallën në atë formë si që kanë vdek. Për këtë arsye, preferohet që njeriu kur ta shifni duke vdek që aknoni tallkanin, që do të thotë me ja përkujtu shahadetin, nga se thot për nga meri Allahut, ai që vdes dhe fjallën e fundit e ka, La ilahe illallah, do të hinë gjennet, e ai që vdes duke shqiptu shahadetin,
Ringjallët duke shqipto të uhidin dhe shahadetin, si kur shahidi, që ringjallët me pikën e gjakot të ti, si dëshmi për veprimtarin e ti, apo aj omregjiu, apo haqiu, si që ringjallët në ditën e gjikimit me ibadetin e ti, po ashtu çdo njeri ringjallët në ditën e kiametit, në atë formë si që ka vdekë, Para ta njeri duhet të vepron gjatë jetës e vetë që t'ja mundëson Allahu Azze o Gjell të vdes në vej, pra të miram eruna Zot nëse vdes në vej, pra të liga ringjallet para Allahut Azze o Gjell në atë formë si që ka vdek. Se ka vdek zino, ringjallet duke bizumon zino Allahu në ruj. Nëse ka vdek duke vjedh ringjallet në ditën e gjikimit, ko ingritët flamuri hajinis, hajdutave në ditën e kiamet. Për këtë arsye, Allah të ndërsh. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jalla do t'i ringjallë krijesat e ti, ashtu si që i ka kriju lakoriç, kamba zbathur, të pabom si në, i pari që veshët në ditën e gjikimit, i pari që vishët në ditën e gjikimit, Ashtë thot Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Dhe djetarët e kanë diskutu pse Ibrahimi alayhi salam veshët para pejgamberit Allahu. Ibrahimi alayhi salam i pari njeri e para krijesë që veshët me petkat e xhennetit në ditën e kiametit. Ka thonë për shkak se Ibrahimi është i pari i cili a vesh për namaz. Ibrahimi alayhi salam Kur ka bo namaz, ka thonë azbukuru namazin e ti. A vesh azbukur kur ka dal namaz. Se Allahu na ka porosit në Kurani Kerim, ju kur t'hini namaz, vesh në sama bukur. E jo në pijama. Kur t'hish namaz, vesh o si kur me dal para një ministri. Për çkak se Allahu e pëlqen njerin që kur t'hije namaz, vesh në sama bukur. Ma bukër që është vjeshtë ku ka dalë para Allahut Azze o Gjell, një anë i për atinëve ka thonë Ibrahimi. E dita, përgjigje ka thonë se vishet Ibrahimi a.s. për çkak se a gjveshtë para Allah. E Allahu a falemderuës. Kush gjveshtë para Allah, Allahu e veshtë ditën e gjikimit kompenzim për ta. A gjveshtë kur e kanë qitë në zjarë me lakoriç Ibrahimi a.s. Pse e kanë gjveshtë? Për çkak se ka thënë të uhid në besim. Pse Ibrahimi a.s. a thejet në zjarë, i gjveshur, për çkak se ka thënë besim, për këtë asi Allahu e gradon, në ditën e kiametit që të parën krijes që e zbukoron, dhe e vesh ashtë pejga Ibrahimi a.s. dhe thot pejga meri sallallahu a.s. për deri sa une jam me një umetin tim me një lartësi të tokës. Thotë Allahu azza wa jall më vesh me tesha të gjelbërta të gjennetit. Për deri sa jam unë me umetin tim me një lartësi të tokës në ditën e kiametit. Allahu azza wa jall më vesh me tesha të gjelbërta të gjennetit dhe kja është thotë meqamul mahmud. Kja pozita e falemderimit që jipet vetëm një krijese e thonë të pejgamberi Allahut, lutë në për mu pas çdo ezani që të jem meritor, të jem në këtë pozit, ku Allahu Azze wa Gjell nuk e gradon me këtë pozit, dhe vetëm një krijes e shpresoj të jem unë aj, e aj që lutët për mu, tha do të këtë shefatin tim, dërmjetësimin tim, ditën e kiametit. Dhe e lutëmi Allahun Azze o Gjellë që Allahu të agradon për nga merin Allahut me meqamul mahmud. Kja është meqamul mahmud. Që Allahu Azze o Gjellë e agradon për nga merin sallallahu alaihi wasallam ditën e gjikimi. Pra i frinjët surit, ku të i frinjët surit dalin të gjithë krijesat e Allahut, ringjallën në tokën e dunjas. Para se të Allahu Azza wa Jall të ndryshon tokë. Vendi ringjalljes a vendi shamit.
ata të cilët u grumbulluan para se të vdekin janë sham, dhe ato që ringjallën gjithashtu anë tokën e shomit. E njëni prej neve thot, si ka mundësi krejt këto tizë, Allahu azze o gjelë për Allahu në ashe mundur. Unë e po pësë, sa është i madhë Gjibrili a.s. Thot për jamëri Allahu djerë e kam pa Gjibrili. Në atë formë si që Allahu e ka kriju, ku djerë? Njerë në tokë dhe njerë në qelë. Kër e kam pa në qelë, i kishë 600 flatra. Një flatër e Gjibrilit e mbyllë të kozmosi, sa toka dhe qilë, një flatër. Po pjesë tash, Gjibrilit a.s. ma vinkën me dine, qish e zinë të me dinje Gjibrilit. Qa që i madhë, një qitet i pejgamberit Allah, a nuk inë të ndhomën e pejgamberit Allah, Gjibrilit hikë. A e zinë të, për këtë arsije, Allahu azze o gjana është i munshëm për gjithë sen. Toka në ditën e gjikimit është e rafsh. Toka e ringjalljes e grumbullimit është toka e shamit. Dhe do të dhim se kur Allahu azze o gjelë ndryshon tokë. Si që pyti Aisha radiallahu anna. E pyti pe jamerin Allahu në thaja Rasulallah. Tha Allahu ka thonë kur anë i kerim, ditën e kiametit Allahu e ndryshon tokën dhe qilin. Ku do tjenë njerëzit kërët Allahu e ndryshon tokën dhe qilin? Ku do të rrinë ata? Ku janë? E di që ka tha për jamere Allahu? Thaj, oj Aishe, toka ku ndryshon ditën e gjikimit njerëzit do tjenë në erësiren mbi urën e siratit. Parate edhe pse hadith janë shi dopt, ka thonë disa një transmitim se gjatësia e urës siratit a 50.000 vjet në kohë me hecë. Gjatësia e urës siratit 50.000 vjet me hecë, se kejt njerëzit i zemë me ato me hip mbi urë. Kur Allahu të ndryshon tokën dhe qilin, që do të flasmi në inshallah me emrin Allahut, se si Allahu e ban ndryshimi dhe pse, do të flasmi në derset e arshëm, Allahu azze o gjelë ku të ndryshon tokën dhe qilin, ko do të jenë njerëzimi. E pyt Aisha, thot pe jamëri Allahut me një transmitim, thot, në rësiren pran urës së siratit. Do të flasim për këta. Në e transmitim, thot, në rësiren bi urën e siratit. Pra njerëzit e ringjallën ditën e gjikimit, para Allahut azze o gjelë me dhonë në logari. Dhe këta janë qastet ku qërtohen njëni me qëtër. Janë qastet e para ku flasin njërë. Njërëzin i gjallën dhe presin. Qëfar presin? Sa presin? Njërëzit ku të ringjallën grumbullohen të toka e mahsherit. Toka e grumbullimit. E njërëzit pasi të ringjallën janë të reloj. Disa hipin nëpër kafsh dhe mjetët që i dërgojnë deri se toka e mahsherit, toka e grumbullim. Këto janë besimtarët e devoqë. E disa ecin kom. Kush janë që këto që ecin kom? Besimtarët më katarë. Në kom, pikto në shamë. E ndërsa jo besimtar dhe munafikët hecin me ftyra. Tha një Resulullah, që shkar mundësi me hec me ftyra, tha aj që ja ka mundësu me hec me kom, kom i mundësu me hec me ftyra. Këto të cilët i kanë shqit ftyrat e tyre. Këto të shqirët e tyre s'kanë pas ftyrë. Ftyrat e tyre e kanë bon, her me muslimanët, her me jo muslimanët. Këto hecin me ftyrë, ditër e kiametë. Këto zvaritën me ftyrë, dytën e gjikimit. Dhe këto janë ata të cilët ringjallën dhe presin. Qëfar presin? Presin dëve në gjikacë. Presin dëve në Allahu azze o gjelë për gjikim. Sa presin këto? Këto presin 50.000 vjetë. Për ata ku t'i pytë Allahu pas 50.000 vjetëve, sa kini jetu në dunjohë?
Ta në duket se kena jetu vitë sa më njofë njëni me qëtër. Një 5 minuta dhe jetë që ti parë. Po pyt një ata thotë që cilën e din matematikën është i kujtohet më mirë. Thajnë kena jetu një pjesë të jetë, pjesë të ditës. Apo kena jetu sa me njofë njëni qëtërin, qaqë. 50.000 vjetë në komë. Dhe në kamerin ndryshojnë raport. 50.000 vjetë pangëron nuk vdesin se s'ka vdekim. Imbyturia, ama s'ka vdek. Djeli cili sot, nisan tin nëse afrohet në bikokën e njeriut e gjek, dhe në kiametit, zbret në bikokat e njerëzë. Dhe thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, njerëzit janë lloj-lloj. Disa janë të zhitur në gjers deri te koci i komës. Disa janë të zhitur në gjers deri te kapaki i komës. Disa janë të zhitur në gjers deri midis. Tha disa janë të gjitur në gjerë deri te goja e disa të gjitur mrena në gjerë së mrena. Dhe ka në hadith për jamerit Allah që njerëzit atë ditë dhe të qajnë. Dhe derdhin lotë. Këto janë lotët e dëshprimit të vënuar. Dhe transmetonim am nëse i u që li thotë, ka thonë për jamerit Allah, atë shumë dhe të qajnë njerëzit lotë, që me pas anije të madha do të lundëronin bi lotët e tyre. Dhe ku t'i shterin lotët e tyre, ja nisin me qaj gjak. I pa i sel dobi, nuk i sel dobi për deri sa ka qenë gjall, ka pas aras që ti pendohet të këthet Allah. Diti në gjikimit, ditët mërsh. Që Allahu Azza wa Jall të gjithë ata që janë vërosë Allahu Azza wa Jall i ringjall. Po joni pyetë dhe thotë, qka bëhet me ato që si janë vërosë? Dikane ka ngronë kafshë, dikush a gjegë në aeroplan lartë, dikush a vëdosë në ujë, e ka ngronë peshkit, dikush e ka ngronë e gërsirat, si kanë më ringjall këto në ditën e kiametë, kanë më ringjall e vledhë të ndërshëm edhe këto. Si do të ngjallën këto, ka një hadith që e transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij. Transmeton Imam Bukhariu nga Ebu Hurejra, tregon për një njeri që ka pas dëro Allahun, mirë po s'ka pas dieni. Ki pla ka moshu dhe ka po vetën se është afër vdekjes. Dhe afrik për çkak gjunove të cilët i ka vepru gjatë jetës vetë, dhe për çkak veprave të mira që i kanë mungu, dhe i ka me mledh gjithë në ti ka thonë, nëse vdes babë me babën, merëm një gjegëm një, gjegëma një kofomë. Dhe pastaj atë plunin hinin e kofomës, ndanën tre pjesë. Ku ta shifni një ditë që ka erë, merë në qitë në njënën në ditë, një pjesë. Një pjesë të saj qitë dhe në kodra që tërkun, dhe një pjesë në luginë, shpërndonë. Të tërkun për jameri sallallahu alaihi wasallam, dhe gjemë të ti kanë vepru si që ka porosit baba. Vdic baba, e gjegin, e bajnë plunë, e bajnë hi, edhe shpërndonë. Dhe Allahu Azza wa Jalla ringjall ditën e kiametit edhe këta. I thot tokës më ledhe hinin. Toka më ledhe hinin. Dhe del për Allahu Azza wa Jalla ki kërjes dhe Allahu e pyt dhe i thot, qka të boni ti që të veprosh kështu? Qa të qoj ti e me vepru kështu? Ki thot, o Zot friga jote. Jëtu të laot. E pse veproj ki? Ki me ndonë kese nëse vdes dhe vorosat të ringjallë. A më nëse bëndë plunë, s'ka shka më ringjallë. Për t'i hik ringjalljes. E jo si shkomentohat se ki njeri, ka s'ka besun ditën e kiametit.
Ka besu në ringjalljen. Mirë po s'ka besu ki me një detaje të ringjalljes. Cila është që nëse bëhet plun, ja ka morë mendja se nuk ringjallet. Allahu Azza wa Jalla ka ringjallë edhe këtë. Dhe i ka thonë çfarë qoj ti e me vepru kështu, dhe i tregon ki arsijen dhe thotë, nuk um ka bëhet diçka tjetër vetëm friga nga ti. Allahu e falë këtë njëri. Kena spjegu këtë hadith në kushtet e fjallës la ilaha illallah. E nëse Allahu e ringjallë këta që e bën i plun, a ai që ja gjeg në zjarë, ma mundet me ringjallë? Ska dishim ta. Pa adi u lehet të ndërshë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ardhë me mesaj nga onë Allahut azze o gjellë, i gjellë njerëzit në veçanti në Mekke, që besonin se Allahu është krijues, e besonin se Allahu është furnizues, e besonin ata që Allahu dhuron jetë dhe vdekje, ama e kishin një defekt, një problem. Cilin problem? E kishin problem ata se nuk jam mirë të menja atinve se ka mundësi, kanë mundësi edhe një herë të ringjallën. Pra nuk besonin ringjallën. Pra mushrikët politeistët e Mekës ishin pak më të mirë se komunistët bashkohorë. Sa të besonin se ka Zotë. Se besonin Allahun krijues. Besonin se Allahun furnizues, ama nuk e besonin se Allahu Azza wa Jall ka mundësi të ringjallë. Ndërsa komunistët bashkohorë janë që nuk besojnë me ekzistimin e Allahut, edhe pse pa Allahun Azza wa Jall s'e jetojnë. Pra ata na kanë shordhu, na kanë lodhë se na pa e pa ka dek dikusha kthia, ka ardha, kejt këto të kjo pyqë që sari kina ndëgjua, po. Pra unë pa e pa se besoj, a moshtin karantin nuk del pi karantine me mint. A hiq virusin se shef, a pe të del. Del mëra? Jo, thot, mint. Ku është virusi, ku pe shef? Am se shef, am izolum, am karantin, për çka këse kia është gënjështar rënëvec, për çka këse gënjen, thot Allahu Azza wa Jall, wa gjahadu biha, wasta i kanëtha enfusëm dhulmen wa ulua. Ka thonë atë e mohuan me gjua, mrena, me vetë mrena, atë e pohoj. Dhe në raste që e pohoj. E këtë e në ditët të cilët atë e pohoj. Në pishef, kito një në shtetë laik, së njovë mi zotë, ha më gudvejnë në karantinë duesh me i, edhe pse se njevë edhe këta. Edhe këtë virus nuk e njef, a Kina të ka qua, Amerika, pikat ka ardhën, këta hitë se njef, a më mrejnë në dushme nejnë. Do dhërë që edhe pa ata që i spe njefshë, po jo tutë që edhe po ishe mrejnë. Ndërsa pse Allahun Azze o Gjell se ke po për çkak se je vërbëru, për çkak se i qeru. Erë një ateist e Imam Shafiu tha, a mund me mbinë se ka Zotë. Tha po, bema një argument. Tha fleta e monit. Fleta e monit. Tha a dhia që e pëqumsh. Tha a bleta që e pëmjollt. E ha krimi që e pëmëndafsh. E ha kaproli që e pëmisk. Tha një ushqim prodhimet ndryshme, edhe kjo nuk të banë të medije se ka Zot, kush asha i cili për banë prodhimet ndryshme? Asha Allahu Azza wa Jall. E qëtëri i tha, ki pa vojë, ta qëtë më nëmenja, me onë një kalat të modhe të mbilë, dhe të fortifikuar, mos milon der as gjam, as kur gjon, pas 40 ditëve, kur e shef njoni, me kas në pëthen kalat. Kur del njoni? A beson këta? Ta së mundet. Pa tha mundet ai që ka fuqi. Kja është voja. As gjam s'ka, as dritare s'ka, as o gjak s'ka, as der s'ka, 40 dit, mas 40 dit, apo 20 dit, kur da shifsh, del një krijes. A nuk kash argument se Allahu ekziston, par këta si Allahu Azza wa Jall. Me kazve që nuk e besoshin ringjalljen, Allahu i ka sjell argumente të ndryshme në Kur'an i Kerim. Për ata që kanë dishim se ha mu i madhu më ringjall, pa e që të ka bo pik ujës, pas ka mundësi me të ringjall, cilë është ma e vështira e para e dita.
Ai që e ka shpik para nerës, pas ka mundësien në ditë nerë me bon, kështu Allahu Azogjë thot. Allahu gjithashtu si e largomente dhe taj që e ka kriju tokën dhe qelën. Si toka dhe qela shumë ma eron të kryoa se ti. Spas ka mundësi ti e me të rikëthi, për atë kur erë një moshrik të pejgamberi Allahu që ndorën e ti, i kish të shprishur disha eshtra, plun. Dhe i tha pejgamberi Allahu, ta kështu edhe kur të bona, tha Allahu më rinjall, tha po, Allahu të rinjall, Allahu të banë të vdish, Allahu të rinjall, dhe Allahu që ti në zjarë. Për këtë arsi, Allahu azze o gjelë, ka përun shumë argument. Kua shi këmeti dhe urëcija rinjalljes, thotë Allahun Kuran i Kerim, li jetë zi e ledhine e se u bima amilu, wa jetë zi e ledhine e ahsenu bil husna. Që Allahu ti ndërshkon ato që i kanë bo keq, dhe ti shpërblej ato që i kanë bo mirë. Argumentet të cilët Allahu i ka përun janë të shumëtë. Kua në Musajt a.s. që i fotët i thanë Musajt, na tregot të shumëi Allahu. Thot Allahu azza wa jalla Kur'an al-Karim, "Wa idh qultum ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra." Dhe kur ju i that ju Musa se nuk të besojmë ja Musa deri ta ta shohmi Allahun prezant para nesh. Thot Allahu fa akhadhathum as-sa'iqa. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Allahu ju boni juve që të vdesni. Pastaj Allahu i ringjall. Thumë me bathnakum in badi mautikum, leallekum të shkurun. Pasaj Allah vini në gjalli. Ai që të boni të vdish, edhe të në gjalli. Ti po dishon. Se Allah s'ka mundësi të rinë gjalli, e njani prej neve, thot, a ka akon dikush në ton që ka vdhe, ka arë, ka akon, plot jenë kon. Mi po ti e kon nga flet dhe në gjumë. Allah u thot në Kuran i Kerim, elem të raj le ledhine kharaju min diarihim, Wahum olof, hadhar al-maut. E kipa ato që stilat kanë dalë për shatit dhe vetë, ka qenë me mija, kanë vdek. E pasaj Allahu i kanë njohë. Suratul Bakara, Allahu azze o gjenë atregon, para i gjali agjës e ti, kure miti agjën e vetë. Edhe, dhe i sa, hinën bela, se kush e ka mit ata, e pas tanë thë pëse na mu gërin dhe mu përlaut, dhe i sa Musaja gjallë. Shkon të Musaja al-Islam dhe i thanë, Lutja Allahut që na tregoje, që tregoje, se kush e ka mbytën këtë njeri. Musa a.s. tha blenin i lopë. Tha tja pëllur me nevë, tha si jam të lupë, pa Allahut zë gjelë ka porosit që, që ta sjellin i lopë. Edhe lopën, ato që i futët e ka shtrengu, Allahut e ka shtrengu në fund, lopën e kanë thënë në pjesë të lopës e kanë prek të vdekurin arin gjallë, ka thomë ka mitë ki. E kanë pa me si të bollë. E kanë pa para tyre. Dhe pasaj ka vdek. Mi tregu që Allahu azze o gjel atë që e ka në gjall, ka mundësi. Gjithashtu tregon në Kuran i Kerim, ko Uzejri kalon për një fshatit, Uzejri a.s. kalon për një fshatit, i fshati ishte i shkatruar. Edhe a i pyt me vete dhe thot si ka mundësi Allahu të rinë gjall, kur s'ke ishte me gomarin e vetë duke kalu. Dhe Allahu e boni që të vdese 100 vjetë. Mas të 100 vjetëve e zgjon Allahu. E këshirë ushtimin, 100 vjetë si aprish. E shef gomorin i kanë me dhe vetëm eshtrat. Dhe parasimve të Uzejrit, Allahu Azza wa Jell i grumbullon me urdhin e ti eshtrat, i vesh me mish edhe ngritët gomori si që ka qenë. Thot nëse ti don me ditë si e rinjall Allahu këtë fshat, shiqo e gomorin, si Allahu e boni të vdekur, si Allahu azze o gjele shka për derdi, ja shka për derdi eshtra të ti edhe rinjalli. Gjithashtu Allahu azze o gjele në tregoni për Ibrahimin a.s. Ko Ibrahimin a.s. e pyti Allahu se si rinjalli të vdekurit. Qka i tha Allahu azze o gjele? Allahu azze o gjele i drejtojt Ibrahimit i tha, meri 4 shpenda. Ndaj ato, se si që në kodër leka një pjesë të tirme, edhe thiri do të vinë duke ecë. Do të vinë drejt të ti. E kur ashtë këtu të e kja jeti, ka një transmitim që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na jena ma meritor të dishojmë. E kështë përdorin këta islamofobat, ata pak që din për islam, kundre islami dhe thojmë,
dhe pejgamberi ka dishu, mas Ibrahimi ka dishu dhe pejgamberi ka dishu. Pejgamberi Allahut s'ka dishu, e as Ibrahimi s'ka dishu. Mirë po Ibrahimi a.s. ka desh që ti qetësohet zemra ta shef ta përjeton formën e ringjalljes. Dhe pejgamberi Allahut kur ka thonë se ne jena ma meritor të dishojmë, pra si kur të kishte dishu Ibrahimi, në do të dishojshmi ma shumë. Po Ibrahimi hitë s'ka dishu, për që këtë arsia dhe në nuk dishojmë. Kja është kuptimi hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na jena ma meritor të dishojmë. Gjithashtu, Allahu azza wa jall tregon Kurani Kerim, thotë wa rasulen ila bani Israil, enni qad ji'tukum bi ajetin mi rabbikum, enni akhluku lakum min at-tini kay'ati at-tayr, fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Populli i Isait kishin problem këtë çështje. Çështjen e ringjalljes. Për atë mrekulli, Allahu Azza wa Jall për Isain e boni, që Isai ndjen ndër mrekulli të ringjallë të vdekurit. E marron të një zojt pej balte, e pastaj i thonë të ngritu, flutoro, ne mën të Allahut flutoro. E shifshin Beni Israilët, me gjitha ta nuk jo bindsh. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në tregon Kurani Kerim, në tregon për gjumin. Qëka është gjumi? Shkenca Allah ka arrit me kuptu qëka është gjumi. A gjumi është që i ka thonë pejgamberi Allahu dhe vëllau i vdekjes. Arabisht i ka thonë motra e vdekjes. Se Xhabir e ka pyet ka pejgamberin Allahu ka thonë banorët e xhennetit a flenjë? Dhe të ngojnë gjumovqat. Banorët e xhennetit a flenjë? Ka thonë pejgamberi Allahu jo. Ka në gjenet me fletë. Njoni dha pa gjumë, më një që zbajnë. Zbajnë këtë dunjo, si të flejnë shkëtu, atër e shkojnë që të rëgonë, a gje, Allah i në rujtë. Për këtë arsije, s'ka në gjenet gjumë. Po që shpo shojnë, ato të dvejnë në menere. Edhe pëse s'ka lodhi. S'ka të kohë që e merë njërë. Ka thonë për e merë i Allahut, a flejnë banorë të gjeneti, ka thonë, jo, nga se gjumi është në motra e vdekjes. Pra atë pejgamberi Allahu kur bikë në gjumë, bismik Allahumme e mutu wahja. Ne më në tanë o Zotë, po vdes dhe po ngritë. E kur ngritë të thonë të elhamdurillahi ledhi ahjani bade ma e ma teni. Falëndrimi të konë Allahu të cili më ringjalli pasi që isha i vdekur. Për atë Allahu thëtë, Allahu jetë e wafel enfuse hine më utiha, u alleti lem të mut fi menemja. Allahu i merë shpirtat njerëzit kur të vdesin, si kur që i merë shpirtat Allahu ju kur flini. Kur flini, kur shkon shpirti? Allahu e nëzirë shpirti për trupë. Kur shkon? Në qilë. E shpërlaon. Njoni ku të qohët të ilo, të i rëskapitë. A njoni ku qëtë pak ishë nga flejta mo, ishë nga këthjelë. Allahu e nëzirë shpirtin e shkun pak, e këtë përlimin, lartë në qelë, e shkun për i bërdokit, drishkit, qënove të cilët i ka bon, ku qëtë i pushush. Për çka këse ka flejt me dhikër, qëtë me dhikër. Ki pa dhikër, e mori shejtan të shatitin, gjallë shmajt, edhe ku qëtë, 15 saat me flejta petë, lom ishë në dishka. Allahu e nëzirë shpirt. Ko të flini, thot shpirtin, Allahu e nëzirë, piti ju. E aj që e ka kri misionin e vetë, qka? Kishë vdekë në gjumë, a kini një kështu? Ha? Sa këthimo shpirti, ka nejta gjëna. Kurse aj që ka e gjelë, Allah e këthen. Sa kishë i paguit për gjelin e ju, fëmin e ju, me a këthijen shpirtin, a i muqu kura në komë. Sa kështë e pakujtë? Kejtë e kështë e dhonë, apo? Ta zgjojshë. A kini njërës, vdekje klinike që i thëjë. Në komë. A kini një? Po mundë dhe ti mundë me qenë në komë. Kusha është ajë që në i ka dhonë këtë afsi? Kusha është që në i ka këthi? A nuk është Allah? A nuk meriton ki zëtë që të adhërot, të faremderot? A nuk meriton ki zëtë që të frikmi vetëm ati? A nuk meriton ki zëtë që ne jetën tonë? Vdekjen ton, i badetet tona, që akushtoj vetëm Allahu, pa shejtoni i cili neve në lidh me litarë dhe në mashtron. A ti si në mashtron? Si kur
Shtu kur peshkatari, kur shkon me gjujt peshki që e mashton, peshkur. Dhe njoni më pyti, tha, kam gjuna. Unë jam peshkatar, tha, kam qef me zon peshki, e krimët, tha, i kam plastikës. Krimët që e qes, i kam plastikës, e mashtroj peshki, na hi në gjuna. Tha, shumë, qëlla peshkin për mërës, po i në gjuna, e përdi për kata. Ne mundohem edhe peshkin me mashtu. Edhe krimët në dhimën me adhon. Për këtë arsye, shejtani është neve që cilën jo krimët. Ta shka njësën sasit plastikës dhe e menacit edhe me në mashtru kiton. Edhe duke me ndu se kupton mire këna punë. Na nuk keni a punë të mirë, për derisa nuk i regulojnë punë të mirë me Allahun Azogjel. Pra Allahu Azogjel e ka prunë si argument që Allahu është i fuqishëm, ta rinjallë të vdekurin edhe gjumin. Allahu Azogjel në ka tregun Kurani Kerim, gjithashtu edhe për stinët, pse bëhet vjesht, pse pranver, pse ver, pse dimë. Pse këtë stinët ndryshoj? Qire jam i si oni tjere? Ha? Na mu mërdhiv dimlit edhe mundzevi që verës? Jo. Po me të tregu se a ki po pranverën, kur të bëjë në shiv, del dili, fillon me gjelbëru, pas ta i fritin e jam verë, pas ta i vjesht, thot. Dimnit s'ka kur gjonë. Kështu në thosht është jeta. Sigur Allahu që e ka bo të vdekurin të njallë, sigur e ka bo bima të bim, po ashtu Allahu në ditën e kiametit e ban të vdekurin të jeti gjallë. Ketë këtë janë argumente dhe fakte që Allahu Azza wa Jall i sjell në Kurani Kerim dhe këtë janë të shumta, mirë po në përfundoj me hadithin e pejgamberit Allahu, hadithën kutsi që thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ku ka thonë Allahu Azza wa Jall, më ka ofendu biri Ademit, edhe pse se kam meritu që të më ofendon, dhe më ka përgënjeshtru biri Ademit, edhe pse se kam meritu të më përgënjeshtron, ta më ka ofendu kur ka thonë se unë kam fëmi. Kush ka fëmi, ai cili ka nevoj për ta. Zekeria a.s. në pleçni ju ka lutë Allahut, ka thonë, o Zot, më jep një fëmi, që të më trashigon mu. Pra ta djetar ka thonë, me lip edhe gjallë nuk ka problem. Për shkak se Zekeriaj, a.s. ka lip gjallë, se aja në që e trashigon. Ju ka lutë Allahut të zëvëgjel që të trashigon. Allahu vdes që të trashigotë. Pra ta thotë, unë jam ahadu samet, unë jam i vetësimi, i pa nevojshëm për asken. Lem elid, walem u led, s'kam lind, dhe s'ka lind as kush për mu. Walem ekun, leu kufuven ahad, dhe unë jam aj që nuk i përngjasoj as kujt. Hua l'awwal, hua l'akhir, hua l'dhahir, hua l'bat. Aja është i pari? Ta është i mëram. Ishte Allahu, para se me qenë asë një sen, dhe do tjetë Allahu, ku nuk dhe të sjetë dhe egziston asë një sen. Për këtë arsije, thot, më ka ofendu biri Ademit, edhe pse se kam meritu të më ofendon. Më ka përgënjështru biri Ademit, edhe pse se kam meritu të më përgënjështron, tha më ka përgjeshtru kur ka thonë se s'ka mundësi me në këthi edhe njëherë, a unë jam aj që e kam kriju të para nëherë. Unë jam aj që e kam kriju të para nëherë. Pra aj që në ka kriju të para nëherë, ka mundësi që të në rikëthen dhe dytë nëherë. Lësim Allahu në zogjel që Allahu besimin në rinjallje ta forcon zemrët tona dhe të pregadit më para ditë ku do të rinjallme ku ka njerës që do të nderohen e ka njerë do të nënshmojnë. E lusim Allahu në zogjel që të jemi pjesëmarrës në grupin e atinve të nderuarve e mos të jemi në pjesëmarrës dhe në grupin e të nënçmuarve. Wa akulu qabli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.